Përfundon pa progres takimi mes ministrave të jashtëm të Rusisë dhe Ukrainës në Turqi, me ndërmjetësim të presidentit turk Recep Tayyip Erdoğan, Sergei Lavrov dhe Dmytro Kuleba, biseduan për më shumë se 90 minuta në Antalya të Turqisë, por në përfundim të takimit Kuleba tha se nuk ishte pasur një dakordsi për armpushimin dhe as për krijimin e një korridori të sigurt për evakuimet dhe ndihmat në Mariupol, ku situata është katastrofike. Lavrov sipas tij nuk ishte në pozicionin për t'u angazhuar ndonjë zgjidhje të tillë, edhe pse ishte shprehur gatishmëria për të diskutuar më tej lidhur me çështjet humanitare. Nuk bëm përparim mbi armpushimin edhe pse unë bëra të pamundurën për të gjetur një zgjidhje diplomatike. Situata më tragjike është në Mariupol dhe unë erdha me propozimin e krijimit të një korridori të sigurt për kalimin e ndihmave dhe qytetarëve. Nuk pati dakordsi fatkeqësisht, duket se janë persona të tjerë që vendosin për këtë në Rusi. Edhe më shkurajuese komentet e Lavrov, jemi të gatshëm për zgjidhje të problemeve, por morëm konfirmimin se nuk kemi alternativë, tha i pas takimit 90 minutësh. Negociatat kryesore lidhur me konfliktin sipas tij janë ato që mbahen në Bielorusi. Shefi diplomacisë së Moskës tha para gazetarëve në Antalya se operacioni në Ukrainë po shkon sipas planit, madje në mbështetje të atij që e quan operacion special. Ai hoqi sërish paralele me Kosovën. Kur Kosova shpalli pavarësinë, Perëndimi Eduard Trokiti, por pse shqiptarët lejohen ta bëjnë këtë dhe rusët në Ukrainë jo? Shqiptarët u lejohen të punojnë në këtë drejtim nga Perëndimi. Lavrov përsëriti akuzat se SBA po zhvillon armë biologjike në Ukrainë, ndërsa paralajmëroi Perëndimin se armët që po dërgon në Ukrainë mund të përhapen në të gjithë Europën. SBA-ja po përdor territorin e Ukrainës për të krijuar armë biologjike. SBA-ja nuk e dinte që SBA-ja po kryente kërkime shkencore të palishme në Ukrainë, edhe OKB-ja. Por nuk habitemi se amerikanët e kanë bërë këtë në fshetësi, siç kanë bërë me shtetet të tjera pranë kufirit me Rusinë dhe Kinën. Sa ka që pyetur për mundësinë e një takimi mes presidentëve Putin dhe Zelenski, Lavrov tha se shefi i tij nuk është kundër një mundësie të tillë, por se fillimisht duhet të bëhet puna përgatitore. Ukraina na ka thënë se do të na jap përgjigje konkrete dhe ne po presim, ishin fjalët e Lavrov.